Ish burgu i Shkodrës i kthyer tashmë në Muzeun e Dëshmisë së Kujtesës, vend ku kardinali Ernest Troshani u burgos dhe kaloi një sër torturash nga regjimi komunist, u vizitua nga afër nga arqipeshkvi i Firenzës, kardinali Giuseppe Betori dhe një delegacion i atit të shenjtë Papa Francesku. Që nga fillimi i ekzistencës së kishës, vuajtjet kanë qenë pjesë e jetës së martirëve. Është një vazhdimësi e saj që është martirizimi i Krishtit dhe martirizimi i shumë personave që për besimin e tyre kanë pranuar vuajtjet si këto që pash sot këtu. Ne duhet të jemi falendërues martirëve të parë. Edhe kohët e fundit, urrejtja ndaj religionit paraqitet në mënyra dhe forma të ndryshme, por pavarësisht kësaj, ka arritur të përballoj me misionin e përhapjes së Ungjillit, ashtu si në fillesat e jetës së krishterë. Ne duhet të ndërojmë me përvojtni dhe për ulje gjithë martirët tanë që kanë vdekur dhe ata që janë gjallë si që është kardinali jon i dashur Ernest Troshani. Vuajtjet që Troshani dhe martirët e tjerë të kishës katolike kaluan në qilit e këti burgu, i rëtheu vet kardinali mbijetuar i cili tha se kur nuk duhet humbur besimin në Zot. Fjala e Zotit e para, na vjet më shumë, kjo jetë të përndeshme, në më të vërtet, në më të vërtet, urdhëve të Zotit, me dashur një tjetër për shëndetin, të gjithë në një më të gjithë, që të pasqyrohet shkëlqimi i meditimit e tona. Katedrali e Shënpalit në Tiranë bajti një mesh për kalvarin e 18 vjeçar të Dom Ernest Troshanit, i cili u burgos vetëm pse në vitin 1963 bajti një mesh pas vdekjes së presidentit amerikan John Kennedy. Në kishën katolike në kryeqytet u përurua edhe busti një nga tre kryeengjëjve të Zotit, dhurat nga ati shenjtë për kardinalin e vetëm shqiptar Ernest Troshani. Gjatë kësaj vizite në vendin tonë, arqipeshkvi i Firenzës, kardinali Giuseppe Betori, u prit edhe nga presidenti Bajram Begaj.